Pashtetë që ka është për ngjyrë që duket më e heshëm ka dajk. Po. Çfarë marrin më tepër, me ngjyrë apo? Me ngjyrë marrin më shumë. Po. Po. Më shumë e marrin më. A cualiteti është i njëjtë? Njëjtë, ai shija i njëjtë është. Vetë ka ja pak më e heshëm i vi. Po. Bafti Ismaili ka mbi 30 vite që merret me ëmbëlsira. Jeton në sfilaret të komunës së Sarajt dhe njihet si prodhues i mirë i baklavas. Thot se fillimi ka qenë i vështirë, por se tani më me mjetet e reja të cilat i posedojnë, u është lehtësuar sadopak puna. Bën kore të baklavas e siç thot për festat e bajramit, shiten më shumë. Përveç baklavas, ai bën edhe torta të ndryshme, trileqe, tolluma e shumë ëmbëlsira tjera. Dhe këtë zanat në mirë me disë në tonën që e kina 27 vetë që ka punit. Në 10 vetë për para si pëntohë kina punit. Pa e cilit vitë? Pa, vlaj ka punu pinë 8 vetën. Ka punu me kore ka dajfë. Edhe 9 vetë ka punu të një Macedon, 4 vetë ka punu në Nulqin, e ka marë zanatë. Edhe tash që 27 vetë e jona, që e kina. Edhe me mërësina, me këta me tortën të luma, që i 10 vetë që punu. Êshtë biznis familjar? Po, biznis familjar. Së bashko me vlaun tu? Me vlaj, me gjenë, me familjë, në këtë shpia. Edhe si për ju shkon puna tash? Po, mirë, e landë, si vetë pak ma dopë të konë, se be pandemis, pa mirë, apë. Qa jo? Me thonë, përveç baklavas, keni edhe mbërsira tjera? Pa, kina me torte, me rolata, baklava, eklera, të luma, indian, ka i bëjt. Gjitha këto, pa, okay. Qka kërkohen më te për nga gjithetarë? Në varët e kohës. Ta është të verës, me shumë që me akullorën, ta është limonata, borovnica, argjoa. E në mërësina, ma shumë e përësia që është unë. Të imam edhe restorantët të marim. Kina... Sa të vështire e keni pasë në fillim që ta nisni këtë punë? Këtë vështire kom bodhë, se edhe edhe i nga kom veç me vlaj, a e kapacitet s'kishmi me punu qatë shumë, se mjetët s'kishmi. Për ta është një mjetët më të mira, puna me lento të është. Ta është keni mjetët, shkom puna më mirë. Më mirë. Sa ma shumë të kesh mjetë, a e kje punë ma mi malin. Po, po. Kjo pëse bëjmë një krasim me kohën atëherë dhe tash, tash është më letë, me malen siguri. Punë, a ka le vërdim më tepër, a ka fitim po. Më tepër tash apo atëherë? Fitimi ka patë për para ma shumë ka. Tash o argjimet e mdoja. Se në ja vetë imi, jo me e ullu imi të pënsu me këtë familje. Edhe argjimet e mdoja. E atëherë ma, si ka qenë, pse ka pas atëherë ma tepër? Atëherë isha unë veç me vlajnë, i lemru. Ta është i këmi edhe digjem, janë, plus këmi qirajnë, që di unë arëgjimi me i matë është. A të shmi mëtë atëherë kanë qenë më të shtrejta, më i keni shqitë dhe me thënë gjithë këto mbërsira më shtrejtë, për atë edhe ka pas vitim më tepër, apo si? Pitemi ishë më shtrejnë, e më shumë se gjithë të sënë ishë më lirë. Për shumë si vetë zetili, që këna marru të lumët, për pare imi shmi një kanë 5 litra, imi shmi 260 dinar. Si vetë për 400 dinar. Shkuj në tuk të. Në fitimi më pak. Gjitha të sen që kam mire tash, e është më shtërin. Me përkindje sa mund të me që fitohet? E është shumë loje kina edhin. Malë nuk e dim se sa. Po, po nuhet, të lavë në mi e tu. Po, a kualitetin që pëse bëjmë një krasim me të kaluarën, është tash më i mirë apo atëherë ka qenë? Kualitetin tash më i mirë është. Tash më i mirë. Janë mjetët më të mirë tash, që përnë. Po, po. A mund pak në e përshkru një atë procedurën dhe me thonë se si bëni koret e baklavas? Koret e baklavas një me mjëllë dhe me ujë. I zamë, mbrumi, edhe i thajna me plinë. Edhe i kretim, edhe i presim, edhe ta thajnë. Edhe me kënë të është temperatura e lartë, në cendë, du t'i mëshë në komore, në ftoftë. Se ata mëshëm së në këshinë se didit, kënë temperatura për me të radha i vlarë. Ditë të raj, ata prishën. A dimit i kina ma lenë, se o më ftoftë,
një javë ditë rinë. Edhe kohërët argjohen me shumë për Bajram. Po, më thonë gjatë festave të Bajramit? Po, festet e Bajrami edhe festeteve slabe, ta për vitri, kapake, bëzhikin që e kajnë. Sa për afërsisht harxoni për festa, ose temi për një vit të tërë? Me kilogram, sa kilogram kore baklavas? Harxojmë se opëm edhe kore gjithë tje, që ka shesin, si zanëtin tërë, nuk ka një pontorë, marim për njeve. Marim edhe prej ju? Ma qmimi është ma po shiva, opëm e ato fitimi është ma pa. Po një veç më strim pa punë, din? Sa jo? Po, pandemia ka ndiku tek ju këtë vit, do me thonë që nga përhapja e deri tash, si e keni të i kalu, do me thonë, gjithë këtë situatë? 70% kam puna ma pak. Ma pak? Ma pak. Dhe është më bërëm lekë, dhe është feset e këteve, Macedonve, u konë në lishtë. Tash është hapak puna, shqipët që keni mirë? Po, 70 ditë që ke, si u liru, pak minë e ka dreshu. Minë e 20-30% minë të gjithë ditë të uritë puna. Inshallah, me hekin këtë ma mirë është. Po. Restoranet porositin prej jush, dhe me thonë torte, baklavë... Torte, shërbate, qësa, qëka ju konvenon? Po. Marën, edhe ju ja përgatitni, dhe me thonë brenda një ojë të shkurëtër. Ata i kemi regullisht, ata e dinë se kur ka i ndarës, me dinë filan dite, dhe të mi bësh gati edhe... Edhe dasmat vetëm se janë si zinxhir, dhe më thonë, lidhët edhe me biznesin tua, ja, me ëmbëlsirat. Po dasmat, jo vesh me ëmbëlsina, po dash me altonin, dash me tekstili, me këtë lidhët. Po. Edhe me bëshësin lidhët se kumpiri, kepa, patijani, speci, këtë argjohan ata. Po. Këtë lidhët e restorant. Po. Ska restoranti, nuk shite dhe në teskën, mali. Qa jo është? Tri leqja kërkohet shumë? Kërkohet, kërkohet varë kvalitet. Të kjo besoj që është kvalitet? Po, jo me livdru, du të me pravu, po me të kazu se dhe kazu zhvet se kvalitet. Një e një nivelli këna të mirë, një tashin, janë të finashtë mështëri. Të rinjë të fëmijë tu, sa janë të interesum që ta të rashigojnë këtë zanat, që edhe të armën të vazhdojnë? Po, se gjalli em e ka të shkodën për amërësia, sëllëtarë. Aje këtë sot shkoda, edhe si e sot si shkoda, janë njësi me këtë mërësime. Në më thonë edhe në aspektin teorik, e din sakt se qëfar kërkohet, si duhet bëhet? Si e sot si shkoda, në të rivlajta, si të mundis të amare menja me përnu, të shumë t'i blejta qëka duhet, edhe që dhejt vetë mirësht. Veç vintë u për apë, kërkohet shumë, kontorë s'kina. Puntorë s'ka? S'ka puntorë. Pse kjo krizë për puntorë? Nuk vinë të marrin zanatin, se është eron të punë. Do për kushtim? Po, se kjo është, si të tamë, kjo më shumë punot familjarë. Se me puntorë vinë punon të satë edhe shkonë. A mishtëria e kërpat edhe mas urorit punës. Puntorë s'të vinë, e pa qore një a veta për në. Baklavat si i boni, sa lojet baklavat, dhe me thonë me ara, me fistëk, me tjera të gjithë? Në varë përësia që është, me përësia. Po atë dhe kush e da me një sere ara, me di, dhe kush e da me tli, dhe kush e da me këto margarin, varë të përësia. Cila është me kërkuarë? Po me kërkuarë dhjet, me fësteke, me baklava, ajo të një është se pagu. Ajo është fësteke është një, kurinë fësteke, dimi dinar kilve. E ku dhe ka bësh? Ku dhe apsh? Po, po. A qmimet si variojnë? Janë përshtatshme për gjepin e kitetarve? Një temsin është normali, 1200 dinar e apin temsin. Po, që e rëmblak të që, 1200. Aja standarde, keqështu i apin. Po. Faleminderit shumë.